Që të dashur, ashtu si që kemi njoftuar qysh në fillim të këtij edicioni, kemi kënaqësinë që minutat në vazhdim të ndajmë me inxhinierin biomjekësor nga Shqipëria, Armand Mertenika, me cilin do të flasim më gjerë e gjatë për inteligjencën artificiale, duke filluar nga lajmet më të fundit e deri tek robotika digjitale. Mirëmëngjesi dhe shumë faleminderit që sot je pjesë e emisionit. Përshëndetje dhe kënaqësi që jam pranë jush, domethënë dhe ndjem vërtet shumë i lumtur që trajtojmë tematika mjaft interesante, domethënë që kanë të bëjnë me inteligjencën artificiale, me sistemet robotike, kryesisht me aplikimi inteligjencë artificiale në shëndetësi. Është ajo që ne pikërisht jemi të interesuar më shumë për çdo problematik. Kënaqësi edhe për neve që të kemi në studio. Para se me fillu intervistën, folëm pak për rutinën edhe për ditëshmërinë tonë. Çfarë si mendon se ka ndikuar inteligjenca artificiale aty? Atëherë, faktikisht e di çfarë më bëre domethënë që të dikur është këto mediat international kishin nxjerr domethënë inteligjenca artificiale po krijonte një koncept që unë dua ta them pak përbatut psikologu digital. Edhe ishte një tematik pikërisht pra ku ishin dhe një dy psikologë, ishte edhe unë duke diskutuar për këtë, edhe më pas a mundet që një psikolog digital të trajtoj një pacient ose që është i stresuar, që vua nga depresion e tjerë, se çuditëra të ndryshme po ndodhin. Jetojmë në vitin 2025, teknologjia po zhvillohet masivisht, edhe unë desha për të krahasoj pak këtë me apo na zëvendëson në inteligjencë artificiale, sepse kjo është një pyetje që realisht shumë e çuditshme të gjithë po e bëjnë dhe duket sikur janë të frikësuar. Dhe ajo që unë dua të them, inteligjenca artificiale po e dominon inteligjencën tonë natyrale, por në mënyrë indirekte, që do thotë për shembull aplikimi në industri, pa kaluar në shëndetësi që do ta prekim pak më shumë, në industri para shumë vitesh kompanitë automobileve, kompanitë elektronike, kompanitë e prodhimit të pajisjeve të ndryshme, kishin një staf të madh punojësish para 10 vjetësh për shembull, dhe produktiviteti mujor ishte i ulët, për shembull 10 automobila, 15 automobila. Sot në korporata të mëdha international ndërkombëtare kemi një staf të ulët punojësish që janë ato overqualified ose well-trained people, pra ato që janë më të trajnuar mirë, kurse pjesën tjetër bën sistemi robotik, pra një gjuhë programimi automatizuar që ty të jep një produktivitet mujor 1000-2000 automobila. Pra e thënë ndryshe, unë desha ta thoja që inteligjenca artificiale po na dominon në mënyrë indirekte, po ndihmon në procesin e punëve tona, që ne t'i realizojmë dhe t'i bëjmë sa më shpejt dhe me produktivitet të lartë, sepse inteligjenca artificiale e thënë ndryshe ka koeficientin maksimal të inteligjencës, nuk gabon, është precize. Ajo që dua të prek është aplikimi i inteligjencës artificiale në sektorin shëndetësor.